mbi 827.000 pasagjer dhe 96.429 automjete kanë udhëtuar nga dhe drejt portit të Bursit për gjatë vitit 2023. Gjatë vitit që lam, pas hyrje daljet e shtetasve të huaj, kanë shfaqur një rritje prej 22% në raport me periudhën janar-dhjetor të vitit 2022, çka dëshmon edhe numrin më të lartë të turistëve që kanë zgjedhur të vizitojnë vendin tonë. Referuar të dhënave nga Autoriteti Portuar i Durrësit, 409.839 pasagjer janë regjistruar në hyrje dhe 418.013 në dalje, duke shënuar kështu një diferencë prej 25.137 pasagjerësh ose 3% më shumë krahasuar me vitin para ardhës. Të njëjtat burime saktësojnë se për periudhën progresive 2019-2023 ka njohur një rritje të konsiderueshme mbi 33% shifrat e hyrje-daljeve të shtetasve të huaj në vendin tonë, ndërkohë që referuar të njëjtës periudhë 5-vjeçare këto të dhëna pasqyrojnë një rritje mesatare vjetore të udhëtarëve në masën 16%. Ky trend rritës në sektorin e udhëtarëve është reflektim jo vetëm një sezoni shumë të suksesshëm turistik, por gjithashtu dhe i politikave tarifore të implementuara nga Autoriteti Portuali Durrësit, të cilat vijojnë të mbetet të mpadryshuara në mbështetje të zhvillimit ekonomik dhe turizmit vendas.